Një komision i përbër nga 7 antar ka publikuar të mërkurën raportin për dëmet e shkaktuara nga shpërthimi i kekut me 6 qershor, i cili përveç dëmeve materiale kishte marrë edhe jetët e dy punëtorve. Sipas këtij raporti, totali i dëmeve materiale jashtë kekut është 183.782 euro, duke përfshirë këtu shtëpitë që janë shkatruar, makinat, bizneset dhe çdo gjë tjetër që është raportuar si dëm nga shpërthimi. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Obiliqit, Burim Gërguri, tha se komisioni për verifikimin e dëmëve ka punuar nga 19 qershori deri më 17 korrik dhe se gjatë kësaj periudhi janë mbledhur të dhënat mbi shpërthimin në fjalë. Me të 20-ën të këtij muaji e kemi dorëzuar raportin në KEK me gjitha proces verbalet, arsye pse është një muaj gatuajse vonesë është për shkak që edhe në këtë raport mungojnë dy dokumentacione tek veturat, në atë kohë kanë qenë dikun 17 me vetura me shtëpia. Ka qenë një deadline i fundit 15-16 këtij muaji që nuk do të ketë muafat me prit me humb kohë për gjithë këtë dëm që shoqtu, për shkak të ngjitjes së disa njerëzve me psu ata që me të vërtet kanë nevojë. Sipas Gërgurit, nga raporti del se janë dëmtuar 71 shtëpi dhe biznese në vlerë prej 146.000 eurosh, ndërsa janë dëmtuar edhe 60 vetura në vlerë prej 37.625 eurosh. Ai tha se dy shtëpi janë dëmtuar në atë masa që nuk mund të riparohen, por duhet rindërtimi i tyre. Ai tha se shumë shpejt do të fillojë një marrëveshje në mes të kekut dhe familjeve të dëmtuar. Do të më fillojë shumë shpejt, keku ku morën përgjigje pozitive, shumë shpejt më fillojë edhe me marrëveshje për partet e dëmtuara. Nëse çdo herë pranojmë partet e dëmtuara në marrëveshjen për dëmin që u kemi lërsu, nëse ju ata mund të ndjek hapa të tjerë ligjor. Por Adnan Gërguri, familja të cilët është njëra nga ato që duhet të ndërtohet shtëpia e tyre, tha se po kanë probleme me pagesën e qiras në banesën ku janë vendosur. Komuna u zotu që dhe më nëmë gjatë që në tre mujnë me pagu qiran. Ama është që qiroja dhe më nuk është të pagu me regull. Dhe më në tashina mujnë e tret, jena hi mujnë e tret që a veç një mujë i kanë qitë parë, kur gjë ma shumë. Mirë po, si pas drejtorit të shërbimeve publike në Obiliq, pas lidhje së marveshjes, obligimin e pagesave të qiras do të ketë keku. Në anën tjetër, Edmon Uleshi, drejtori e emergjensave në kek, thot se raportin përfundimtar nga komuna e Obiliqit rreth punës e komisionit e kanë marrë para 3 ditësh. Në këto momente, keku është duke shqyrtuar detajet e këti raporti dhe pritet që brenda disa ditësh ta finalizoj këtë proces. Pas kësaj, Keku do t'i përgjigjet të gjitha kërkesave të cilat janë legjitime dhe ligjore për kompenzim të dëmit. Pavonesa, brenda një afati optimal.